këngëtarja Kida ka postuar një foto sot në Instagramin e saj me anë të cilës uron ditëlindjen e menaxherit të saj, Matt Elshani. Në foto ajo ndodhet së bashku me Mozik, me cilin bashkëpunoi në këngën Premtimet dhe gjithashtu ai është pjesë e kompanisë On Records. Në këtë foto duket qartë se Olta është duke shprehur një dëshirë, ose më saktë, po bën sikur pozon, por e ka bërë vërtet të besueshme. Bukuroshja duket shumë në formë dhe me siguri tani duhet të jetë shëruar edhe syri i nxirr nga incidenti në det. Ajo shkroi poshtë fotos: "Close desire heaven." Për çfarë mund ta ketë patur fjalën? Duket se Bleona e ka marrë shumë seriozisht punën e fotove nudo, ajsa nuk po lë moment i kaloj pa e shkrepur edhe një. Në foto vjet re një ngritje e lehtë e fundshpinës. Jetë për ngritjes, apo thjesht bukurosha ka filluar squats? Nuk e dim. Këngëtarja Dafina Zeqiri ka postuar këtë foto në të cilën duket totalisht ndryshe. Është e vërtetë që tashmë jemi mësuar me ndryshime të mëdha nga kjo artiste, por nuk jemi të sigurt nëse kjo është një foto e shkrepur live, foto e vjetër apo Photoshop. Gjithsesi, ndoshta këtë lloj piercing duhet ta konsideroj.